Presidenti Republikës ka këthyrë për i shqyrtim në kuvënd Ligjin e Budjetit të Shtetit për vitin 2022 si dhe paketën fiskale që e shëqëron. Në argumentimin e këti vendimi, presidenti evidenton pesar arsye se Ligji Financiar nuk reflekton përdorime eficient të parave në raport me nevojat që ka vëndi. Në tërsin e ti është një plan financiar antisocial. Ka mangësi shqetsuese të transparencës në lidhe me shpenzime dhe politikat fiskale. Para qëtë problematik shumë shqetsuese në lidhe me nivelin e borgjit publik, përdorimit dhe efektit ekonomik të ti. Mungon bështetje reale për sektorët e ekonomisë dhe në mënyrë të veçan për bujësin. Mungon bështetje nevojshme bugjetore për shtresat dhe nevoj, për kurimin dhe infekcionit COVID-19, të cilë të në shtëpi dhe jashtë sistemit spitalor. Presidenti është referuar dhe sugjerimeve të fondit monetar në që si pas ti nuk gjenë reflektim në ligjin e bugjetit. Kreu i shtetit argumenton më tej se nuk ka një plan serios për të përmërsuar gjëndjen e grupeve sociale. Në budgetin e vitit 2021 dhe në vazhdim për vitin 2022, nuk përfitojnë as indeksim dhe as rritje të pagës reale 71% e punojzve të administratës qëndrore dhe lokale. Fondet e ndimës ekonomike të cilat kanë ullje në budgetin e vitit 2022, nuk do të mundësojnë daljen nga kufiri i varfëris të 64.710 familjeve, të cilat jetojnë 95.5 dolar në ditë për personë. Fondet e papunësis të cilat kanë një rritje të papërfilshme në budgetin e vitit 2022, nuk mundësojnë rritjen e nivellit të pagesës së papunësis. Në bugjetin e viti 2022, norma e rritjes nominale të pensionave mbetet e ullët. Me shpërndarje e fondeve për vitin e ardhë shumë si pas presidentit, qeveria që nuk e konsideron presidenta. si sektor prioritar arsimin, bujësin dhe nuk përmirëson klimën e biznesit. Me këtë gjetje përfundon meta është e nevojsh me një transparents më e madhe, me qëllimin kryesor që lufta kundër korupcionit të bëhet efektive.